Tërimi krizës në Macedoni do të rrisjel në shkup javën e arqë me komisionerin për Europian për Johannes Han, i cili do të bëj përpjekje për tullur për sërinë në negociata u dhe politik. A iftoj para prakish drejtuesi të dy partive Macedona se do të e kalojnë dalime dhe të arrin një kompromis për zgjidhën e ngërqit dhe më njëzet korik, por pavarësisht apelit, në shkup kanë vazhduar polemikat për ndërprerin e negociatave. Partia në pushtet vëmërodë dëpën në në mbledhën e Komitetit Ekzekutiv ka vendosur të mos vazhdoj bisedimet Nërsa opozita Macedona se vion me publikimin e materialeve nga skandali për gjimeve, në një komunikat me shkrim partia e Gruevskit Fajson Lësë Dëmën për dështimin e procesit të bisedimeve, si pas vëmëros, krehu i opozitës Zaev është të reqë nga bisedimet për të penguar mbajtjen e zjedeve të parakoshme në 2016 dhe për të shkaktuar kriz ekonomike në vend. Një dit më parë, Zaev u të reqë nga negociatat për normalizimin e situatës për shkakt të pa për të parafruar qëndrimet me Krye Ministrin Grujevski.